Kohët e fundit në media rus ka qarkulluar lajmi se aktori italian Massimiliano Vares do të udhëtohet drejt Shqipërisë për të përballur me Edi Baci në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Mirpo së fundi Massimiliano u ka dhënë fund zërave përmes një postimi në Insta Story, ku tregoi se ndonse ka marrë një ftesë të tillë nga Big Brother, nuk do të vinë në Shqipëri për Edin, por për fansat që dëgjojnë muzikën e tij. Artisti tha se pas 30 maj do të vinë në Shqipëri për të performuar këngën e tij më të re. Përshëndetje të gjithëve. Këtë ditë kam dëgjuar një lajm se do të shkoj në Shqipëri për të bërë një përballje me Edin. Jo, nuk është kështu, por e vërteta që do të shkoja në Shqipëri për të kënduar muzikën time. Më kanë ftuar shumë emisione në Shqipëri me syret e Big Brother. Më vjen keq nuk kam mundur të shkoj sepse kam impenjime të tjera në Itali dhe në Zvicër. Do vija për të kënduar sepse ka shumë fansa shqiptar që dëgjojnë muzikën time dhe bëjnë story. Nuk mund të vij tani, por do vi pas 30 majit për të kënduar këngën time më të re, tha Massimiliano. Edi Baci u bë i njohur me pismarrjen e saj në Grande Fratello Italia, ku u pa mjaft afër me aktorin disa vite më të madh se ajo. Pas takimit të bujshëm të babait të saj Genti, të cilët nuk i pëlqeu afërsia me aktorin, konkurrentja doli nga shtëpia duke vazhduar me pas eksperiencën e saj në Big Brother VIP Albania.